Grazie, amore, që me ndimove me këtë gram. Të lutem, ja, po s'ka problem, s'ka problem. Ma no, po bëja si që është zakoni, takohet albanezi, si e nga shpia, lodë, mërgjitë. A, që i ke mësuar dhe këto? Sa mirë, sa mirë. I ka mësuar, ka mësuar. Nuk heqë dorë nga këtë gjërë. Daj me mbaqë, daj me. Po jo pra, jo tani. Lëri këto, lëri. Lëri këto? Njente. Njente, asë unë ty, asë ti mua. Qarë? Dove shkuan fjallët që mi toje me atë zjarë. Dove shkuan lule që misilje plot me vec, plot me vec. Dove fluturoj dashuria jo ne par. Dove il motivi që më zgju, gju, gju, më gjes, gju, më gjes. Po që se prisja fare unë këtu nga ty dhe pas ke shkojtur tekstin këtu. Bravo, bravo, Giancarlo. Grazie. Pas ke dhe vesh për muzik, bravo, bravo. Ma no, no. Brava tu, Ksemi, da më mbaqë. Së bërra zgjë, më rësë bërra zgjë. Po që e ke këto qelsat njerë? A, për fundimisht i bura drunin biznesin Albania. Pse? Nuk punohet më kua. Ma, në doli shkuma parti socialiste, shkuma parti demokratike, ma ke ka të suqedi, kua, e? E nuk bëhe me ortaki me albanezi, se mamma mia! O, që a fut koti tani. Por shqiptarët nga italianë, përstuan më shtrojnë. Se në kohë është ti njerë, kush të ka fut ty? Kush ma ka fut? Kush s'ma ka fut? Ka që kish? Vetëm tu s'ma ke fut. Jo, ma. Sigur që jo. Ma, kur erda në Albania në 1996, a kua? Po? E pash kishin shumë peshkatari, mas kishin varka. E i thash vetës, au, bli një anija. E bleva një anija, more kapitano albanese, u bëmë urtaki, e filluam të peshkonim nga koda di palla në Durazzo. Nga bishti palës? Si, nga koda bishti di palla, deri në Vajdra. Vajdra, shkodra, shkodra. Brava, Ksemi, da mi më bajqë. Po jo, jo, s'tish po sjaroje me bëha. E, kapim 4 tonelate me peshk në ditë. Po shumë jo. Apo dhe një punishte për punimi i peshku në Milakrima. Në Milot. Si, Milot, Milot. Bukuri, deri këtu s'posho që ta ketë fut njëri. E, kure ka pa unë që ma kishin fut, ishe bërë merda Castello. E, filloj anija, e këta anija bosh, e vinte të bosh. Kishte peshk deti? No, në vend të mbushte me peshk deti, mbushte me peshk di popolo. A, me klandestin? Si. Po se karë në theshtata, shu ishte periuda atërë, Giancarlo? E, ma, klandestinët arritë në Italia. Anio, sekwestrua kapitano në burg, Giancarlo në kërkim dërkomtar. Qa thua, po punishtja Milot? E, punishtja i punëtori e registruan si prona atyre, si shpia me Luigi 7501. Ma ke ka që suqeti, kua, o. E, ikën të gjufë. Ja, pavajsi se po qeshë, Giancarlo, po mje shumë keqë. Grazie, grazie zemra. Ma e ke vën re sa shkojmë bashk. Ne të dy shkojmë bashk? Si. Jo, se pas kam vën re këtë, që di. E, të duve nga fillon emri me gji. Ashtu? E, Giancarlo Ksemi. Jo, mërë, fix. Pasaj me gji fillon gjan, me gjan, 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 moja manna, manna, e kushtumera. Harroje ti këto, harroje, më papa. Harroje. Në të bëzohet zonë. Harroje. Ajo ma di Allin, ajo ma di Allin. Nona, a unë qa zemra. Ma Ksemi, më ke gjanë o no, kolpishi febrajo. Qfar? Qa është kjo kolpishi febrajo? Bjeri shkurtë. E, të si shë atë gjundë njerë. Po në atojnë që i kësi e more vetë njerë. Ma erda prap në Albania në Dumi Dushi. Po? E apa një call center në qytetin e Medicina. Medicina në Shqipëri? Ska Medicina në Shqipëri. Ma ka, Medicina, si thonë Medicina në albaneze? Ilaqë. Laqë. Laqë. E laqë. Call center në laqë, bukurin. E, u bëra ortaki me du vlezër që thonin madre sorella, nuk ta kemi me të futur, madre sorella. Shumë bukur. Madre sorella të të gjornë. E, filloj puna e se mirë, filluan milionat, e kureci puna mirë, më thanë, ajde madre sorella do të qerasim. Po pa tjetër ndoj restorant luksi besoj këshu, ha? No, ke gjuristja. Ke juristi, nëzorën këto, që e quen, kontratat? No, nëzorën kalashin. Që e tua? Nëzorën kalashin e shlak shlak madre sorella firmos që na i falë neve biznesin. Ti besoj ke firmos? Madre sorella direktamente, e. Pa tjetër? E. Ka vend për diskutim. E u mërëzita shumë, zbrita në jugë, e shkova në firë. E apa një argendaria, në firë. Në firë, argendaria. Ma nuk e kuptoj, Ksemi.
Perché në fjerë të gjufe kanë emrin ere? Ere? Ere, ere, ah. Ere, ere. Zbret në Valona e kanë të gjufe emrin ore. Ore, ore, ore. Shkon në Veriu e kanë... E pas ki kam shumë. Au. Esh, në fjerë më vjen njëri kedera. Ere lalaj, ere lalaj. Do bëjmë ortaki bashkë, më tha. Se lek do futesh ke biznesi? No, nuk do fus lek. Do fus të lek? Do fus motra ime. Ah? Ti marton motrën time, motra bëhet pronare, ne të dy ortaki. Ma ke kacë se së të qede, kua, au. E, mo Giancarlo, po s'ka e cërë ty, po mos të mërzit se do vi dita që do gjesh njeri unë e duhur, te ke cili do kesh besim. Grazie, zemra, ma e kam gjetur. E ke gjetur? Si. Po shumë mirë, pra që ke që anko? E sej tu. Unë? Po, po, nat kafli, po mos do bëj biznes me ty. Ma mos e gëzofsha jeta. Po lëri këto premtime, fillove ti. Ma vdek shakua duerë. Duerë? Po s'ke nevoj fare dhe me njerë, mjafton, po jo, nuk bëjë. Ma unë kam bërë emrin tënë tatuajë, kua. Seriosisht? E, guarda. Qa thua? Ama ti, ha, qa mashtru si pas ke qënë, ka shkujt bona, më thot kam bërë emrin. Ma no, bona, një italian të thot e mirë, se bona, se bona. Seriosisht, vazhdojnë akoma, nuk merëmë me këtë, dorëzohen, përfundimisht. Pupi qita. Jo, jo, jo. Se.